Damiana Bakiu, 12 vjeçaria që Rama takoi për t'i premtuar se fishat e diabetit do të ofroheshin falas nga shteti, falenderon kryeministrin për mbajtjen e fjalës, ndërsa pret që vendimi të bëhet sa më shpejt realitet. Të njëjtën shpresë ka edhe ëma e saj Entela, që hapi dyert për vizitën e kryeministrit në shtëpinë e saj. Falenderoj që dha këtë premtim dhe shpresoj që të bëhet sa më shpejt. Kur na erdhi kryeministri, neve na dha llafin me fjalë. Bilesun i thash që ne shpresojmë. I thash jo vetëm. Na tha që kjo punë ka marrë fund dhe ne shpresojmë. Tani nuk e di se çfarë është bërë më tej. Drejtori i shoqatës së fëmijëve me diabet Asim Toro thotë se nga rimbursimi i fishave të diabetit, një familje i kursehen 6.000 deri në 9.000 lekë në muaj. Neve realizuam sigurimin e fishave dhe aparateve për fëmijët deri në moshën 18 vjeç. Familjeve haritëm t'ju lehtësojmë një kosto prej 60 ose 90.000 lekë të reja. Pas realizimit të kërkesës për rimbursimin e fishave për fëmijët deri në 18 vjeç, pacientë të tjerë mbi këtë moshë kërkojnë që ky vendim të merret edhe për të rriturit. Më konkretisht Dea, studente në vitin e tretë për inxhinieri gjomjedisi, e cila prej 13 vite zhvuan nga sëmundja e diabetit, apelon për rimbursimin e pompave të paktën gjatë 7 zënisë. Siç morën fëmijët mundësinë për të pasur fisha, do dëshiroj që të kisha edhe unë. Do doja shumë që të rimbursoheshin edhe pompat, të paktën për vajzat që mund të jenë me diabet gjatë 7 zënisë, duke pasur një mundësi për mos ta humbur fëmijën. Kërkesa e radhës së pacientëve me diabet është rimbursimi i sensorëve, të cilët realizojnë matjen e sheqerit në gjak 200 herë gjatë ditës dhe jo vetëm 4 herë. Dhe sipas tyre diferenca ekonomike me fishat është e vogël.